6,2 milion dolar janë në dispozicion për kompanit në sektorin privat. Këto mjete janë donacion prej USAID-it për zhvillim të ekonomis lokale. Kjo është mundësi që kompanit e vendit të përmisojnë konkurencen, por edhe të punësojnë kuadrot të reja me qka do të ulin papunësin, tha përfaqësuesi Fondacionit Amerikan, Brock Birman. Si pas ti, sektori privat duhet të jetë shtytës kryesori zhvillimit të më të tjeshëm të vendit. We're excited about the creativity and the entrepreneurship. Me projektin për zhvillim të ekosistemit të bizneseve, shfrytëzon potenciali sektorit privat të maqtonisë për lëvizje të zhvillimit përmes krim të vendeve të punës, rritje ekonomike dhe përgjegjësi shoqërore kooperative. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bektishi këto mjete i sheh si mundësi për përmirësimin të kondicionit financiar të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, por siç tha ai, këto mjete japin mundësi edhe për investime të reja. Për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, si edhe për inovacionet. Dërsa Ministria e Ekonomisë ka hartuar gjithashtu edhe propozuar ligjin për mbështetje financiare për investime, e cila pritet të rrisë investimet private, njëkohësisht edhe të rrisë punësimin, efikasitetin, produktivitetin dhe konkurrencshmërin e sektorit privat në Republikën e Maqedonisë. Bëhet fjalë për mjete financiare shtesë të cilat janë në dispozicion të kompanive të sektorit privat. Edhe qeveria publikoi planin për rritje ekonomike që do të kushtoj 50 milion euro, para shtetërore. Biznismenët reagojnë se masat e para-para për ndërmarjet e vogla dhe ato të mesme janë minimale.